Mirë, në këtë pjesë të emisionit do të ndalemi në dy çështje. Fillimisht do të flasim për problematikat që hasin nënat e reja sa i takon gjumit që bëjnë fëmijët veshlit e tyre ndaj dhe mendoj që shumë prej jush mund keni shumë pyetje që u vinë në mendje edhe nga përvoja, edhe nga gjithçka keni kaluar apo po kaloni me sfidat që vinë me fëmijët. Ne do të kemi të ftuar në studio Ornela Akulloli, konsulente e certifikuar si trajnuese gjumi në Turqi. Ka një blog të saj dhe shpesher ndan shumë këshilla për mënyrën se si duhet të qasemi tek fëmijët në formën e gjithçka që duhet të bëjmë për të dhënë base orët e dhura dhe kujdesin e dhur sa i takon gjumit të tyre. Mi presim me njëherë në studio, Ornela. Përshëndetje. Mirëse vjen, faleminderit që je këtu. Të kemi në Shqipëri për disa ditë. Po, vërtet. Okej, sa do të qëndrosh? Do të jem rreth 2 javë, pastaj do të rikthehem sërish në Stamboll, atje ku jetoj. Atje ku jeton në Stamboll. Je sërish me tematika që lidhen me nënat edhe me fëmijët apo jo? Është bërë si misioni imi tashmë. Si misioni, po. Që të lehtësoj në një farë forme jetën dhe ditën e nënave të reja. Çfarë të ka çuar pikrisht tek kjo fush, le të themi kështu? Pse ke zgjedhur pikrisht këtë pjesë të disiplin për të trajnuar edhe për t'i ndarë këshillat me mbijetësit e tu? Totalisht. Pagjumësia që ai më vojë. Okay. Pagjumësia që ai më solli në muajt e parë të jetës, më buri që unë të pyesja më tepër veten, internetin dhe kudo se si mund t'ja dilja me këtë fëmijë që nuk më flinte më natën dhe kështu pastaj u zhvillova derisa u trajnova si konsulente gjumi. Dhe tani, nëse unë do drejtoj një pyetje që sa e vështirë ose jo është të vendosësh një regjim të duhur të gjumit tek fëmijët, si do të përgjigjesha? Është shumë e thjeshtë kur e bën që nga fillimi. Kur e bën që nga fillimi, e pas kemi gjëra për të ndarë sot. Mund të ulemi më njëherë në këndin ton të bisedës. Kur më thua që është shumë e thjeshtë kur i gjithë ky proces nis që në fillim, çfarë nën kupton konkretisht? Nisur nga eksperienca ime, fillimet kanë qenë të vështira, sepse ne përballemi me atë që dim vet, nga pak çfarë mund të di një vajzë re që sapo është bërë nën, dhe më pas nga atë që na thon familjarët, atë që lexojmë, kështu që e vështirë është fillimi sepse ti nuk di të ndash se cila është ajo rrugë që do të ndjekësh. Do të ndjekësh këshillat e nënës, të cilat thon lëre të flej sa të doj ose lëre kur të zgjohet të doj vet, apo do të ndjekësh këshillat e internetit apo forma të tjera. Por është më e thjeshtë që nga fillimi, sepse bebat mësohen në një formë caktuar dhe pastaj e kanë më të lehtë të vazhdojnë ashtu me rregullat të drejta. Nëse ne mësojmë bebin që të tundet gjatë gjithkohës, që në fillim normalisht vështirësohet situata më pas, por nuk është e pamundur. Nuk është e pamundur. Nga përvoja personale, i vogli jot më po më thoi që arriti që nuk flinte më natën, edhe kjo e vështirësoi situatën për ty personalisht dhe fillove të ulumtoje për ditur sa më shumë. Ishte rreth 3 muajt e parë nuk kanë shkuar aq vështirë për mua, por në muajin e 4 kur supozohej që ai të zgjohej gjithmonë më pak se po rritej, ai po fillonte të zgjohej gjithmonë më shumë, megjithëse ime më thoshte urrit dhe do të pi më shumë natën, unë thosha nuk duhet të funksionojë në këtë formë, bie që ne që jemi më të rritur duhet pim pafund gjatë natës që të stabilizojmë veten. Dhe kështu hulumtova, çfarë bënin nënat në Amerikë, në Europë, si a dilin me këto situata, a i hasnë ato këto situata apo ishin thjesht të mia dhe të fëmijës tim. Dhe zbulova që shumë e shumë nëna kishin të tilla situata të zimeve gjatë natës, gjumi i fëmijëve nuk është asnjëherë linear, ka ulje dhe ngritje, dhe po, si ardhi djali im, erdhi në ato pikë i cili më detyroi në një farë forme të mësoja më tepër e më tepër. Kur ja dola me tim birë, kisha një mikesh i thash, "Shiko se mund t'ja rregullojmë dhe djalit tënd me dyshime, me mosbesim, ja dolëm dhe me atë." Dhe pastaj fillova të hapja faqen time në Instagram. Dhe si ka qenë interesi? Se mendoj nënat e reja kanë pafund pyetje dhe kanë kaq shumë nevojë për ndihmë në të tilla situata. Shumë e vërtet. Mua nënat më shkruajnë në mesazhe dhe janë shumë të dyzuara. Pavarësisht se përpiqem ti bind dhe ti tregoj që shiko se ky është fëmia jo, yt, kjo është jeta jote, ti duhet marrësh vendime tashmë. Por është pak e vështirë kur del jashtë një zonë të caktuar, qytetit të caktuar. Ka ende familje në cilat nënat nuk është se kanë totalisht të drejtën për të vendosur se kur fle fëmia, se çfarë krevati fle fëmia. Pra ka raste kur familjarë të tjerë vendosin nëse do flejnë në djep, nëse do flejnë në krevat të ndryshëm ose nuk është se janë kaq të thjeshta situatat jashtë qendrave më të mëdha të qyteteve. Ndodhe përballë
presionit familiar, ndodhe përballë presionit të internetit. Interneti më ka nxjerr mua të paktën si figurë, un jam njohur aty me nënat e tjera, por nuk do të thotë që ka vetëm gjëra pozitive ndonjëherë. Edhe aty ka shumë presion. Ka nëna të cilat nga një anë thon, nuk ka ç'të duhet gjumi natën e fëmijës, nga ana tjetër thon duhet ta vendosësh në gjumë fëmijën. Kështu që të gjitha nëna duhet ta filtrojnë të gjitha ato informacionin që marrin që në fund të ditës të vendosin ç'është më e mira për fëmijën e tyre. Okay. Më thej që është mirë që ky proces të filloj sa më herët jetë mundur. Po për ato që nuk ka filluar që në momentet e para, deri kur ka shpresë? Ka shpresë. Për të përmirësuar gjumin. Të paktën deri në 4 vjet ne arrim ta përmirësojmë gjumin. Pastaj përmirësohet vet, por nëse nuk duam të presim deri në 4 vjet, në çdo moshë është e mundur. Ka metoda, ka taktika se si ne mund t'i qëndrojmë pranë fëmijës ndërkohë që e mësojmë të flej vet. Sepse problematika më të shumë të janë këto. Bebi fle në gjim, bebi pi shumë gjij gjatë natës, zgjohet 4-5 herë për të pirë gjatë natës, ose fle me tundje, dhe gradualisht ne përpiqemi që këto zakone që janë krijuar, ti zbehim dhe ti timsojmë bebi që të flej në krevatin e vet dhe vet. Kështu që të gjitha nënat në të gjitha moshat ja kanë dalë, pavarësisht asaj që unë thash në fillim. Jemi gati për të ndarë disa këshilla. Çfarë duhet të bëjnë nënat e reja në momentin që e marrin të voglin ose të voglen e tyre nga materniteti, vinë në shtëpi dhe jemi gati për të nisur kështu një fillim të ri. Sa mirë, sikur të gjithë ta nisnim nga ky moment i marrjes. Do japim rastin ideal, më pas do të fillojmë me fazat e gjitha. Jo shumë për sa i përket gjumit, mjafton vetëm që të bëjmë një rutinë në mbrëmje, pra bebi në mbrëmje të lahet, të ndrohet, të ushqehet, të fiket drita e dhomës dhe të vendoset në shtrat. Kaq mjafton për të treguar të paktën që këtu fillon nata. Nga ky moment e mbrapa, drita e dhomës nuk ndizet shumë, bebi nuk del nga dhoma e gjumit dhe qëndron tek dhoma, nuk del nga dhoma e gjumit, domethënë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për treguar që tani është natë, sepse çfarë ndodh zakonisht? Bebat e porsa lindur na ndodh kjo gjëja që gjyshet tona e thon sa të bëj 40 ditë do të ndroj pastaj, nuk do flej më ditën, por do flej natën. Ndodh që bebat na fillojnë të na flen shumë ditën dhe na rrin zgjuar natën. Në këtë formë ne faktën shmangim këtë zgjimin e tepër gjatë natës dhe bebat fillojnë të flenë më tepër gjatë natës. Bebat e porsa lindur mjafton që vetëm një herë në ditë ne t'i qetësojmë, t'i ushqejmë dhe t'i vendosim në shtratin e tyre të flenë vetë, munden ata, sepse nuk janë hende hileqarë që të duan të gjiri ose të duan në krah, dhe këtu ja kemi dalë që të timsojmë një alternativë tjetër të fjeturit vet. Kaq do të bëjnë nënat e reja. Fokusi tjetër pastaj le të jetë gjithdhënia ose ushqyerja, sepse duhet të stabilizohet ushqyerja e mirë e një bebi që të fillojë të shtojë peshë mjaftueshëm që edhe të flejë mirë, nëse nuk ushqehet mirë, gjumi pastaj cënohet. Okej. Në një tjetër rast, sepse ky ishte rasti ideal ku ne ecim mirë me kohën edhe me ritmet, kështu që në të tjera raste nuk kemi treguar mbase kujdesin ose nuk kemi patur informacionin e dur, sepse nënat kanë patjetër gjithë dëshirën për të qenë sa më të kujdesshme, po ndonjëherë mbase edhe nga kujdesi tepërt edhe gabojmë. Duam të riparojmë gabimet që kemi bërë më përpara. Ose në fundja nuk mund të quajmë as gabime, thjesht nëna e ndjeu që ta mbante ta vendose në gjumë në gji, e ndjeu që ta lëkunte gjatë gjithë natës dhe ashtu e bëri dhe unë i them gjithmonë nëse ka funksionuar për ty deri tani është okay. Ti e ke ndier ta bësh këtë gjë, kjo ka funksionuar, jeni ndier mirë bashkë, keni përjetuar emocione. Tani nëse fëmia të zgjohet shumë shpesh gjatë natës, rastet to janë, zgjohen ka fëmijë që zgjohen 15 herë gjatë natës dhe kjo është shumë e lodhshme. Të supozojmë që nata ka 12 orë, imagjinojmë që ky fëmijë zgjohet rreth 45 minuta. Kjo nuk është e mirë as për bebin, sepse një bebi i cili ka shkëputje gjatë gjumit të tij, nuk arrin të qetësohet mjaftueshëm, nuk arrin të jetë shumë i përqendruar, gjatë ditës nuk ushqehet mirë. Ndaj është në këto raste ne përpiqemi që në mbrëmje nëna të mësoj bebin të flej vetë në krevatin e vet, përdorim përkëdheljet, lëkundjet e lehta, përshpëritjet, qëndrimin pranë krevatit të nënës derisa ta zërgjumi, që të shmangim të zgjimet për ushqyerje të tepërta gjatë natës. Shumë metoda graduale. Është njësoj si kur nga fjetja në gjinë, ne thjesht ta lëmë të flej në krah për shembull, dhe kjo është një avancim për rastin konkret. Pastaj ta lëmë të flej në krahun ton, por te krevati i bebit, dhe kjo është një avancim dhe gradualisht bebi mëson që të flej gjatë gjithë natës. Të flori gjatë gjithë natës. Po, kur flasim për fëmijë paksa më të rritur mbase, cilat janë disa nga këshillat që do duhet të mbijetin?
Ata e un vulkan, edhe nuk mund të manipulohen dhe duhet të jemi shok me ata. Është mirë që ti kemi miq dhe jo armiq kur vjen puna tek oraret e gjumit. Nuk mundemi dot t'i shqoj me zorë në krevat, t'i shtri me zorë në krevat, të tregojmë të ashpër me ta, por duhet të gjejmë forma të ndërmjetme, të tipit ti paralajmërojmë, ka ardhur koha e gjumit, ne duhet të shkojmë tek shtrati, ne nesër do të bëjmë aktivitete të tjera, nëse ti fle herët, nesër do të marrësh një shpërblim, edhe këto i përdorim në mënyrë që ata të binden për të filluar të fjetur më herët. Ajo që unë vëre, Ana, kryesisht është stili ynë i jetesës. Ka familje të cilat më shkruajnë, fëmia im 2-3 vjeç, nuk fle deri në orën 2 të natës. Edhe pyetja ime e parë që i bëj është çfarë ndodh në familjen tuaj deri në orën 2 të natës. Pra, mos e keni televizorin ndezur, mos ndoshta bëni shumë qef në sallon dhe ngrihet zëri dhe qeshet dhe ky fëmijë nuk përqendrohet dot tek gjumi, sepse edhe un kam vuajtur nga problemet e tilla dhe nga orët e tej zgjatura, edhe me ose nga orë shumë të vona të gjumit dhe kjo vinte me siguri. Për shkak se dhe ne nuk dinim të stoponim ose të vendosim një orar kur duhet vendosë qetësia nesh. Dhe nëse ne nuk e vendosim, ata nuk do ta vendosin asnjëherë. Kështu që kur unë ndjej që djali im po tërbon pak më tepër se ç'duhet ose shoh që ka tendenca të zgjatet orari i gjumit, atëherë vendosim edhe unë dhe bashorti që në orën 8 sot do të fikim dritat, do të shkojmë të gjithë nëpër krevate që ai të bindet që andem ata në kuzhinë, nuk po bëhet ndonjë çef i madh. Vërtet ai po humbet diçka. Po, dhe po humbet diçka. Dhe kështu ditë pas dite për një javë kjo do të jetë stabilizuar. Orari i gjumit në mbrëmje do të jetë stabilizuar. Sigurisht ne pas orës 8:30 që ai flen, ndezin dritat dhe vazhdojmë mbrëmjen se nuk e kemi atë luksin të flem edhe në 12 orë gjatë natës. Por kjo është ideja, është edhe pak në dorën tonë, të pak në tek ta më të rriturit. Cili është orari ideal për gjumin e fëmijëve? Midis orës 6:30 deri në orën 8:30 në mbrëmje, bebat dhe fëmijët deri në moshën 3-4 vjeç duhet të kenë fjetur, sepse çdo orë pas kësaj kohe mund ta bëjë të jetë më i lodhur, të mos marr gjumin e mjaftueshëm gjatë natës. Na duhet të marr 11 deri në 12 orë gjumë gjatë natës. Pra, nëse kemi një bebë i cili flen orën 8:30 në mbrëmje, nëse zgjohet në 8:30 ose në 7:30 në mëngjes është super. Nëse zgjohet në 6, atëherë nuk mund ta vendosim në 9 në mbrëmje, sepse i bie që na ketë bërë shumë pak orë gjumi dhe na duhet ta vendosim më herët në mbrëmje. Okej. Okay. Cilat janë disa nga gabimet më të mëdha që bëjmë që në fillimet tona? Gabimet, në base është pak fjale që ka një lloj ngarkese në base, por disa nga format ose rrugët që zgjedhim që na e vështirësojnë gjithë situatën, kështu jemi. Okej. Okay. Ne kemi disa bindje dhe nëse ne ndjekim bindjet tona, na çojnë drejt ndimeve jo dhe aq drejta për sa i përket gjumit, le të themi. Për shembull, disa nëna mendojnë që fëmia e tyre nuk fle. Edhe kjo punë ka marr fund. E kanë mbyllur këtë kapitull në mendjen e tyre dhe nuk bëjnë kompromise me këtë gjë. Këto zakonisht na çojnë në vendime jo të drejta, sepse fëmia ka nevojë për një rutinë, ka nevojë edhe për orare. Nëse ne i themi lëre të flej sa të doj, automatikisht ne prishëm bazën kryesore që janë oraret. Zakonisht është edhe ideja që e kam të parin edhe dua ta mbaj sa më shumë në krah dhe kjo është shumë speciale dhe veçantë sepse mund të ketë nëna që kanë 9 muaj që i presin, por ashtu siç ka dhe nëna që kanë 9 vjet që tentojnë për një shtatzani, 19 vjet dhe nuk mund të themi shikoj mos e mbajti në krah sepse na duhen oraret e gjumit. Por të vendosim një balancë që t'ja dhurojmë dashurin plotësisht. Atëherë kur fëmia është zgjuar, qoftë edhe në gjumë duke e vështruar, duke e përkëdhelur, por ama t'ja respektojmë dhe nevojat që bebi ka. Nuk është thjesht, nuk ka ardhur thjesht për të na plotësuar ne kënaqësitë, për ta mbajtur në krah gjithkohës, për të luajtur me të, por i duhen të plotësohet edhe orët e gjumit. Kemi dëgjuar shpesh sidomos tek fëmijët e porsalindur përdorimin e zhurmave imituese deri diku të zhurmave që fëmia mbase ka patur në barkun e nënës white noise, disa këshillohen. Po këshillohen. Sigurisht duhen respektuar disa standarde, që është largësia që duhen vendosur dhe lartësia e zërit, por këshillohen sepse pikërisht krijojnë atë atmosferën e këndshëm që është e barku i nënës. Një tjetër, le të themi gabim që nënat bëjnë është momentin që bebi vjen në shtëpi nga materniteti, të gjithë heshtin. Nuk ka më zhurmë në atë shtëpi se po fle bebi. A thua se bebi ka ardhur nga një ambient që nuk ka pipëtir asgjë, ndërkohë që barku i mamit ka dëgjuar zhurmat e makinës, bisedat e njerëzve, gjithkohës ka qenë në zhurmë dhe ky ambient për bebin është jo natyral. Dhe fillon të qajtë, të trëmbet sepse nuk ndihet komod më. Nuk ndihet komod.
Ornel, të falenderoj, ishte kënaqësi që të kisha në studio, je e mirëpritur, edhe pse do të kemi në Turqi sërish, lidhjet në Skype na e krijojnë mundësinë për të marrë her pas here këshilla dhe për të patur një mendim nga ty. Patjetër, me shumë kënaqësi dhe ishte shumë kënaqësi ndër për mua të isha këtu. Faleminderit të gjithë kënaqësia jona. Një ndërprerje të shkurtër kthejmë sërish.